Rocco Tasca, një avokat në karierë, papritur largohet nga një studio prestigjioz avokatësh dhe vendos të dalë më vete për të mbrojtur të varfrit kundër padrejtësive dhe korrupsionit. Ai do të hap një studio ligjore bashkë me Martën, bashkëpunëtoren e tij, dhe me Virgilio, një detektiv privat, që do ndihmojë të zgjidhë çështje nga më të ndryshmet. Peripecit nuk do të mungojnë dhe Tasca është detyruar të vihet shpeshherë kundër pushtetit për të mbrojtur të pafajshmit nga padrejtësitë. Me aktorët Sebastiano Soma, Loredana Kanata, Stefan Danailov, vjen një nga serialet më të ndjekur në Itali, Çështje ndërgjegjeje.